Bajroku apo si njihet në traditën shqiptare flamuri, përfshinte një njësi territoriale e cila përbëhej nga disa fshatra, kryesisht të zonave malore. Bajraku ti printe bajraktari, i cili një herësh ishte edhe figura e të parit të fisit. Jemi në fshatin Laush, sot do flasim për bajrakun e Laushës. Kush e pati e kush e ka, do ta kuptojmë përmes historisë në vazhdim. Kështu tregon edhe 80 vjeçari Bislim Haziraj nga Lausha e Drenicës. Ani pse në moshë të shtyrë, Haziraj tregon me dashuri të madhe rrëfimin për historinë e bajrakut të Laushës. Bajraktari më i hershëm i Gori, u kon Hazir Kurti. Kurti 4 djenë. Hazirin, Tahirin, Nezirin, Zeqirin. Vitin 1875 lypet më shkue luft prekuple në Serbije. Në përmëran, atër nuk u konë e Serbijes, po u konë të është të nga shqiptare. Bajraktari Laushës Hazir Kurti u quhet ka të bua për 7 bajraqeve edhe kanë fillua. Kom, për me shku në Prishtinë se pasha i Prishtinë si ka thirë. Ka shkujnë në dërvarë, fush Kosove, e në zandeja ka bajraktarin. Me që është thërnë për dishire që ka pasën luft më shkuët. Kër ka shkuë, pukli, në Prishtin, ju një vitë të pasha. Ka thonë, pukli i Drenicës, bajraqës i Drenicës erdhen. Po bajraktari, kryesori ishtë dikë, kush Hazir Kurti i Laushës. Vetë një thetë, a kalo kanë? Dhalë një bënë pyte, thetë po, e pas kalo dhe një vëllo, po bukën i ri. I ka dytërua pasha, dy ushtarë me tre kuajnë, marë me marë të qirkurtin Laush. Kërë në marë të qirkurtin, të shpijat të qirkurtin Laush, ajë që a banë me gjonë. Me një fjallë, e kanë marë kërë shkunë në Prishtinë, ku hinë zyre. Kërë ka po pasha, Zeqir Kurti, 16 veqarë. Alo, pajra, brisë këtyre. Set, unë nuk u dzej, me qunë luft ty. Se, pret shejrasi, se i ri, pa i bon 20 vjetë, po 18 vjetë. Se, qështë duhet më koni vjetër njëri, se duhet një pas më staktë. E duhet, thënë, e ka pas kronin e perqe, se këtë njerë kanë mojtë perqe. Edhe moshkojt, e i ka ra vëshk, vëshk, u bunë shgjak. A janë që të mësese? Po. I ka leju pasha me jetë edhe me bon prejnë i që aty një pukë dhe krejtë dhe qërë kurti 16 veqarë. Bajraktari Laushës, Zeqir Kurti, 16 veqarë. Hinin luft dhe gurin e parë, nuk për pret gjohet gjallë. Hinin luft dhe gurin e dytë, me sërb fitëm fitë. Hinin luft dhe gurin e tretë. Dëshmoru me, ka dardale kur të rezolla, mos najderë zeqes para. Perqa zeqes, fije fije, kejt dhe gurë po bohije. Kur të rezolla, dan zadriqi. Ku fumen pej dhe gurin e ilqi. Bajraktari, kur u këthyë bajraki, kur të rezolla me danë zatriqin e kanë prudë në rezolla, se u vërrosa tjetë të qiri. Apo më këtën?
prekuplje. E kanë prua të në bajrakin, ja kanë prua kurtit, bobet, zëqir kurtit, më laush. Bajrakin. Edhe ja kanë dërzua. Atëherë jënë të bua, lausha, rezova, o qareva, jënë të një fisi. Ku me lënë bajrakin tash. Se i shkuën djetë të atina. Kurtit atin, të qenë. Në të kohë, ko ka konë, shpia me furta me madhë të Selmar ditë. E binë ku me lonë, pe lonë të Selmonit për djollë Selmonit Hisen Beraktari, Hisen Lausha, Hisen Selmonit. E ka morë vitin 1875 se Zëqir Kurti u koj ma hodhe të rritit. Sen Beraktari është i lëgjës gjeci, se Lausha i ka, bërë që ka shumë për vetë, tri lëgjë i ka. Tri ma hodhe, me një fjallë, tri ma hodhe. Ma hodha bolaje, ma hodha rritit, ma hodha gjecit. Po bërë që ka ma shumë. E pe atëheri u mitë, tash dhe gjeci. E që një familje të merte epitetin si familje bajraktar, aso kohë kishte disa kushte që duheshin plotësuar. Atëherë, kur ju ka dhënë bajraki, si familje me modhja dhe me forta, se këtë ku duftë edhe me pasoni me kohë e fort, edhe me moshë edhe me pasoni, po kur po flasë për vitin 1875. Sot, anipse në rëthana, krejtë si shëndryshe nga e kaluara, bajraku i Laushës, apo si shnijet, bajraku i 7 bajraqeve i takon familjes Geci. Andaj, edhe privilegji i të pasurit një epitet të til ishte i madhë. Gjatë luftës parë bëtënore dhe në vitin 1878, kur se dikur në thuët që në vitin 1877-1875, nuk e di sakë në cilë vetë është orë bajraku të kabilja jonë, po prej atëherit kanë mbojt Adem Bajraktarit parë, Hysenit, Miftarit, Halilit, Regjas. Ne kemi pasë si privilegjë dhe si nderë, jemi mundu që aqësa kemi ditë dhe se kemi mujtë edhe na si djemë, me e vazhdu rrugën e të parëve tërë, kanë qenë antikomunistë, nuk e kanë doshtë partijin komuniste asë, Jugoslavisë asë Shqipënisë, më që apetim e dinë, dhe më thonë një konë antikomunistë, sepse një konë të lidhën me Mehmet Gradicën. Kështu bajraku dikur kishte një rol teje të madhë në regullimin e rendit politike e shoqëror, ndërsa sot ky rol është zbehur pëthuaj se plotësisht dhe nuk ka funksionin dhe ndikimin e njejt me atë të kohës së kaluar.